Moska ka kritikuar pretendimet e fundit se Turqia mund t'i bashkohet programit F-35 duke çmontuar sistemet e saj të mbrojtjes ajrore S-400 të furnizuara nga Rusia. Sipas ministrit të jashtëm rus Sergei Lavrov, Turqisi ndalohet ligjërisht rishitja e këtyre sistemeve S-400 në vende të tjera për shkak të një certifikate të përdoruesit përfundimtar të përfshirë në kontratën e furnizimit të armëve. Kontratat e armëve përfshin një klauzolë të certifikatës së përdoruesit fundor, shpjegon Lavrov. Për të ndërmarrë çdo veprim të mëtejshëm me produktet e furnizuara sipas kësaj certifikate, ku vendi marrës është përcaktuar si përdoruesi fundor, kërkohet pëlqimi i vendit shitës, tha ministri rus. Pak ditë më parë, mediat raportuan mbi diskutime mes Turqisë dhe Shteteve të Bashkuara në lidhje me sistemet ruse të mbrojtjes ajrore S-400. Media greke Kathimerini vuri në dukje se Shtetet e Bashkuara kishin propozuar një plan të detajuar gjatë verës për të adresuar mosmarrveshjet e vazhdueshme që rrjedhin nga blerja e sistemeve ruse S-400 nga Turqia. Sipas informacioneve ekskluzive të marra nga Kathimerini, ka një propozim në tryezë që do t'i lejonte Turqisë të mbajë raketat brenda kufijve të saj, ndërkohë që në mënyrë efektive do të transferoj kontrolin mbi to në Shtetet e Bashkuara. Ndërkohë, burimet të tjera perëndimore tregojnë se Turqia është inkurajuar të dërgojë S-400 në Ukrainë, ku sistemet ruse S-300 janë në përdorim të gjerë.